edhe pa kohë ka mbetur deri në hapje. Pritjes mbi 10 vjeçare i erdhi fundi. Pranë jemi në xhamin e Qarshis, aseti trashëgimisë kulturore arkitekturore në mbrojtje të ligjit për trashëgimin kulturore. Ky projekt është implementuar në kuadër të bashkëpunimit që Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit ka me organizatën qeveritare TIKA në kuadër të shumë projekteve tjera. Restaurimi, konservimi i kësaj xhamie ka filluar në fund të vitit 2021 për shkak të periudhave kohore dimërore janë pezulluar punimet deri në krimin e kushteve atmosferike dhe kanë rifilluar në mars të vitit 2022. Që nga ajo periudhë kohore kemi arritur që të realizojmë të gjitha punimet e para. Punimet në restaurimin e xhamisë së Qarshisë kishin filluar edhe në vitin 2010 për të mos u përfunduar kurr, por le të flasim për intervenimet e fundit. Dhe në kuadër të projektit ka pas pozicione punime të parapara në interierin e xhamisë, ku gjendemi tani saksisht, duke konsistuar në restaurimin e pikturave murale në të gjitha muret e interierit të xhamisë. Po ashtu intervenime në mafillin duke realizu shkallët që qënë në mafill që përshirë në pjesë mrapa, si dhe intervenimet e parapara që kanë qenë dëmtime të pjesës hyrëse të strukturës e mimberit në pjesën paranesh. Natyrisht, intervenim tjetër që është realizu është edhe dyshemeja, re që është vendosë, si dhe sistemi i ngrojës për gjithë hapsiren qëndrore të xhamisë Qarshisë. Është parapara edhe rikompletimi, respektivisht përfundimi i punimeve që kanë ngecë në hajatin e xhamisë që nga viti 2010, domethënë është bërë ndërtimi i kupolave mbi konstruksionin e shtyllave që ka qenë ekzistues, domethënë një proces që kanë ngecë në 2010, është bërë mbulesa kupolla nga plumi dhe po ashtu edhe gjithë trajtimi i oborrit të xhamisë. Ndërtimin e kësaj xhamie e filloi Sultan Bajaziti për nder të babait të tij, Sultan Muratit, i vrarë në betejën e Kosovës. Ajo në vete përmban të gjitha elementet arkitekturore orientale të kohës. Karakteristike e kësaj xhamie është teknika ndërtimit, tipologjia dhe krejt në fund është minarja që është nga materiali i gurit, dhe më thani material rrethanor i gjindur këtu, dhe që edhe kulmi i minarës është dhe më thani nga përdalim nga xhami tjera, dhe më thani mbulesa e minarës është nga guri, që e bënd të dalushëm nga xhami tjera ku mbulesa është quf nga plume apo lamarina. Ka një larësi diku mbi 15 metra, larësia pika më e lartë e kupollës, me dimenzione diku 14x14, pa pjesën e hajatit. Mirë po, tipologjia është tipologjia e xhamive të ndërtuara të periudhës historike të ndërtimit, domethënë të shekullit 15, me trashëti të mureve që variron diku nga 1 metër, 1 metër 20, dhe normalisht me një tipologji të arkitekturës që ka disa nivele të hapjeve deri në pjesën e kupollës dhe është me kupollë qendrore e mbuluar dhe 3 kupolla në hajatin e xhamisë. Xhamia Qarshisë pritet t'i hap dyert në ditën e fillimit të muajit të shenjtë të Ramazanit. Në kuadër të të njëjtit projekt u intervenua edhe në xhamin e Ashar Pashës, e gjithashtu në tyrben e Sultan Muratit.